ndoqëm para pak minutash dy deklaratat të një pas njëshme nga Partia Socialiste me trillime dhe pretendime për blokime, pengime, ndërhyrje në procesin e numërimit të votave në KZZ-n e Qarkut të Fierit. Ju bëj me dije që në KZZ-n numër 20 në Fier, e cila ndodhet në shkollën Perikli Ekonomi, në momentin që po mbyllej proces verbali nga KZZ-ja për të nisur, sikurse e dëgjua tani, kutit për në Tiranë, për në KQZ, është shfaqur kandidati i Partisë Socialiste Piero Lutaj, i cili ka debatuar me përfaqësuesit dhe numëruesit e forcës Partisë Demokratike në KZZ, duke bllokuar dhe vonuar situatën. Deri tani, këto trillime për presione, për blokime, për ëndra dhe agent të cilët shfaqen duke bërë presion numëruesve në procesin e numërimit në KZZ, janë dëgjuar shpeshherë nga Partia Socialiste. Por, unë e ftoj zotin Rama që të bëj publike nëse ka pamje të këtyre kërcënimeve në KZZ, si kurse kemi bërë në mbrëm me KZZ-n e Rogozhinës, ku është shfaqur kandidati i Parti Socialiste për deputet zoti Harasani. Zoti Rama ka mundësi që ta vërtetoj nëse ka akuza, pra nëse bën një akuzë kot, apo nëse ka realitet në atë që thot, sepse ka mundësi në çdo KZZ ku ende vazhdo numërimi, ka prezent kamera televizive, janë prezent kamerat e News 24, janë prezent kamerat e Top Channel, pra ndaj nëse ka dhe një material të vetëm filmik, nëse s'ka kamera, janë regjistrimet të cilat vërtetojnë numërimin e votave, ka mundësi pra të shfaqë, le të tregojnë nëse ka patur një herë apo një moment të për të vërtetuar atë që thotë që procesi është bllokuar apo penguar nga përfaqësues të Partisë Demokratike. Tani, përsa i përket kryeministrit Berisha, zoti Rama merre me qetësi, sepse ky proces kërkon durim, kërkon mbi të gjitha kurajo, për të pranuar atë që shqiptarët tani më e kanë vendosur. Kryeministri Berisha është votbesuar nga shqiptarët si kryeministri i cili do drejtojë Shqipërinë e standardeve evropiane dhe të paktën për mandatin e ardhshëm 4-vjeçar. Prandaj duhet një qetësi shumë e madhe që të presësh rezultatin deri në fund. Ajo se çka nuk pritet mirë nga Partia Socialiste në fakt ka të bëjë me frikën dhe presionin e brendshëm që kanë, me ankthin, unë e kuptoj këtë, të humbjes, e cila ka mbërthyer gjithë Selin Roz. Sigurisht që ne jemi të interesuar dhe bëjmë çështë mundur për të vëzhguar deri në numërimin e votës së fundit. Kjo qeveri është përgjegjëse më shumë se sa për të konfirmuar mandatin e këtij koalicioni për të ruajtur standardet e zgjedhjeve në Shqipëri, e cila është fitoria më e madhe. Asnjë qeveri tjetër nuk ka arritur të konsolidojë standardet zgjedhore në të gjithë procesin si këtë radhë. Për sa i përket asaj që kam deklaruar më parë, e përsëris edhe një herë, ne presim vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kam ftuar në deklaratën time të mëparshme Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të bëj publik rezultatin sapo ai të përfundojë. Nga ana tjetër, rideklaroj dhe rikonfirmoj se koalicioni që do të qeverisë Shqipërinë është koalicioni i djathtë.